Nissan, që më ka pëlqy te ti, është i kurionor, njerëz kurionor, ju mbo nervoz. Ju mbo nervoz. Ju mbo pak nervoz. Ja, kënë këtë frishin a bëni kështë. Ja, në a bëni kështë. A i ferë zajlia kështë. Veç pak, kur këtë jemi të fotoja e zëtëri ju të porë. Sepse i kërkoj gjomot e zi, për ministri ju një branshën nuk i apra, vaj. Sveshla më përqen. Nuk i apra, vaj. Sveshla e dhe Recep Cilini. Fotoja e dytë të puna e FSK-s. Kërë mendojnë e shtingi, shtinguj. Kështë e po mendojnë. Edhe besej që ka mendu, ka mendu. Mu mas shumë din ka pëqy, kërë konë t'ja mos snajperë kënë atina. Edhe unë e tashti në fotoja ka po. Edhe Albini që kështë kemi dërbije kujna pjamu. Nuk po du me full, nuk po du me full, se nashtë a thoi njerës ja paskanisë edhe fisi kullën freshit, mu mirë me thashë theme. Ja. Sen që se këmë bohën dhe i tash, kur se këmë bohën, gjithë mu në fond, e? Që këta dja kur atin që... Zvicër thashtë unë e dilë, Zvicëran thashtë me këtër sen, dhe gjinë e në përgujë i morën. A di shka besoj që kur ja ka motë ati së najpirë këmë foto, vi që ka këthyë t'i vështorit, edhe ja ka bo, mjene paske. Ta motë anë, u kry, me që snajper të Jugosuv, të Afrikan Hurnin, të Etiopia. Arzëna telefonin me ato. Me ato. Veç me qatë snajper, më sotë që ka motaj. Mirë bë, kjo kon... Abiden, une nuk kam asë një herë qërët. One, valen kur të e vëtëm. 4 vjetë, mo. Nuk menem për e thonë. Tullën, që do më ma qitë? Po, se jo finzoj, qëre, ju finzoj. Se dhejmë su më tamë shumë shtë për masërit. Ju keni aktivitet, keni punë, une ti posht ta billat kër hina këtu. Uhu, sora agent ato, bëva kjo agent për 2 mujtë dhe punë, bëva kjo e kryni për 1 mujtë. Se i posht. A, po, me shkëm shkurë. E, kër hina, ase, gjinja tjerë tjënë për dhe afgji, për posh, ata mërën me politikë. Mu që ata më përqen këta atrit vetë vendose, kër si nolë kërkësh, kër e qesin guje në vetë, shna. Ja, nuk e nolë kërkësh. Valan, kështë së pëm lujt mu. Pashte, po këthejme... Po 50% bëne qatë dush, bëne maru, s'po të përqen libuni, hese. Po bënaj, së rekom, mërën bytje, jashtë, bere tjetërë. A, je ke vitin. Ka dalë, o, me t'ke që ke morë, valohin se kimi ropi shmanë edhe ti. More, në kanë lënë, në s'ko të tjere dymët, a dhonë fyllin e djeta. Po, thërën, po. E, për nga t'ashti... Une për dalën për shpjanë dhe dimiro. Kjo, kjo dhe... A, i s'de miro. A, i ka lënë basketbol, fakt. Me pore e këna bli. E vërtit edhe të rënë ka punduar. E fundit që du me t'a bohën e ty... Po. Si një... Në ashta pytje para pytje. A ki fotin e njëjtë njëtë si me prognozat e zgjedhjeve? Jëmë fërgjë. Ta, është veç pak, se me njëherë po janë nësë të se të jemë sumë e fërmi ju së fëthot. Po një profesional më bështë ta që i këtë tjera më atire në kohë. Dalë që aty në televizor, ja, kush, vetë vendusja, për një 30%, kur si a japë, kë, zban, ajë zban, fu, vetë vendusja 51, me të valioni, dalë gati të leo, kishe, one për dalë edhe pepi pak uj, atë edhe vi thamë, qëre babik, one ku menu që këta 30% për që dollë, edhe apet, edhe shkam për qekin u ma shumë të tete, kur ku vendohu sa më të tirë në vizion. Më për qekin që faj vetit cilashe. Ja, zvotë në arruj. Qove, vedja, qove. A, sonë e korë vetit.